Do t'i dhemi tani drejt për drejt për të ndjekur konferencën kundër korrupsionit me temë sfida dhe mundësit në luftën kundër korrupsionit dhe forcimin e integritetit. Prokurisë posaçme gjatë vitit kaluar ka qenë e fokusuar në procedurën e përzgjedhjes së drejtorit të Byrosë Kombëtare të Hetimit, i procedurë e cila përfundoi me sukses brenda muajit shtator, dhe në procedurën në vijim pasaj të përzgjedhjes së hetuesve, një procedurë e cila po na merr pak më shumë kohë, sepse nuk arritëm me momentin e parë të plotësojmë grupin. Por e rëndësishme është që grupi i parë i hetuesve për 28 tashmë janë emëruar, janë duke përfunduar trajnimin dhe në fillim të muajit gusht do jenë aktiv pranë prokurisë posaçme për të ushtruar funksionet. Gjithashtu grupi i dytë i hetuesve vazhdon përzgjedhje dhe jemi në fazat e fundit dhe besoj që deri në fund të vitit, duke përfshirë vetingun dhe trajnimin, do të jenë në dispozicion. E them këtë sepse duhet ta kuptojmë sfidën me gjithë elementet që ka. Që në momentet e para ne kemi kënë të ndërgjeshëm që duhet shfrytëzojmë pa diskutim edhe eksperiencat e ngjashme të rajonit apo me gjerë në lidhje në luftën kundër korrupsionit dhe kemi pasur vazhdimisht bashkëpunimin, kemi vendosur kontakte nëpërmjet delegacionit të Bashkimit Evropian, qoftë me zyrën e Uskokut, qoftë me kolegët në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, me kolegët në Itali dhe tash jemi në bisedim edhe me kolegët rumun, me zotin Vologa, nesër do kemi takim dhe kemi qenë tradativa që më përpara për të organizuar një takim për të shkëmbyer eksperiencën dhe për të vendosur kontakte që i shërbejnë besoj shumë mirë përmirësimit të punës tonë. Objektiv kemi gjithashtu dhe vendosjen e kontakteve me zyrën e prokurorit të Bashkimit Evropian, sepse është shumë e rëndësishme, është një zyrë që mbron fondet e Bashkimit Evropian nga keqpërdorimi. Ne jemi në proces aderimi, në proces marrëveshje me Bashkimin Evropian dhe duhet kemi patjetër një nga prioritetet tona që të jemi të vëmendshëm ndaj keqpërdorimit të tyre me qëllim që evidentimin dhe ngritjen e përgjegjësisë për personat që do shkelin ligjin. Ajo që kemi konstatuar ka të bëjë me faktin e mos ndëshkueshmërisë. Pa diskutim, kjo është e kemi thënë të gjithë, mos ndëshkueshmëria, po nga ka ardhur mos ndëshkueshmëria? Nga mos funksionimi i sistemit. Që do të thotë, mos funksionimi i sistemit prokurori, gjykat, i cili nuk ka dhënë atë që duhet jepte pra atë për çfarë është paguar, dënimin e personave që shkelin ligjit. Dhe po shohim për ditë në raste konkrete ku prokurorë apo gjyqtarë të ndryshëm konstatohen të përfshirë në veprimtari korruptive, në veprimtari të shkeljes ligjit, të përfshirë nganjëherë edhe me situata që lidhen me krimin organizuar apo me situatat e tjera. Në këtë sens, jo se ne kemi patur ndaj prioritet që të merrem me sistemin, por është një mekanizëm që duhet të funksionojë gjithë, nuk mund ta bëjë asnjë i vetëm. Duhet që gjithë sistemi të funksionojë dhe besoj ndëshkueshmëria e atyre që nuk kanë ushtruar detyrën, duhet të jetë një vijë ndarëse për të gjithë tjerët që janë në sistem. O do jemi gjithë bashkë për të bërë atë që jemi emëruar dhe paguami, ose ato që do dalin kundër do marrin përgjegjësitë për atë që bëjnë. Në lidhje me elementet e korrupsionit, ne kemi vendosur disa përparësi pa diskutim në aspektin e jo vetëm ndëshkueshmërisë së personave, por edhe në drejtim të hetimit financiar, në drejtim të evidentimit, sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurive që rrjedhin nga aktiviteti kriminal, me qëllim që të heqim atë elementin financiar i cili jo vetëm që ndikon në korruptimin e sistemit, por edhe ndikon si në rigjenerimin e aktiviteteve kriminale. Në këtë aspekt, këtë vit kemi pasur në disa raste, në krahasim me mëpara që s'ka pasur fare, të dhe dënime për pastrim të produkteve të veprës penale të autorëve, duke përfshirë dhe konfiskime në vlera të konsiderueshme me vendim gjykate si produkt i veprës penale. Mendoj që është një rrisi dhe një përparësi që ne kemi vendosur dhe po mundohemi që ta realizojmë deri në fund. Vendimet e gjykatave janë të shkallës parë, shpresojmë që do të kemi edhe në apel dhe të tregojnë atë që ne jemi të vendosur për të bllokuar çdo lloj pasurie kriminale, kushdo që ta disponojë atë, sepse është e pa ligjshme që ta zotrojnë dhe është duhet jetë e dënueshme. Kërkohet më shumë të kemi produkt pa diskutim në raport me evidentimin e shkeljeve në përdorimin e fondeve publike.
në ndërtim të vetimit të shkeljeve qoftë në nivel lokal apo në nivel qendror, kuptohet u bëhet fjalë për zyrtar të përfshirë në përdorimin e fondeve që në mënyrë abuzive shkelin ligjin. Kjo është një parprasi e jona pa diskutim, e cila është duke u vlerësuar për ditë dhe besojmë që shumë shpejt do kemi dhe rezultate konkrete që do i bëjmë publike. Por e rëndësishme është që struktura është e vendosur për qëllimin për cilin është krijuar, ka vullnetin e mirë për të punuar, për të bashkëpunuar me ato që janë faktorët dhe institucionet që zbatojnë ligjin dhe që kanë dëshirën dhe vullnetin për të bashkëpunuar, për të realizuar qëllimin e përbashkët. Ajo që duhet themë është, gjithë kjo që ne po bëjmë është, jemi të bindën si po bëjmë për të mirën e vendit, sepse duhet bërë që të ikë imazhi i keq në kuptimin që s'mund të investosh, se aty janë strukturat e korruptuara, se nuk gjenje të drejt, se aty janë institucionet e korruptuara, se nuk mund të investosh, se krimi organizuar vjen dhe të vendosë gjoba, dhe ti nuk gjenë të drejten që duhet të gjesh në institucionet. Dhe për këtemi të binër të bëjmë dhe do bëjmë shumë mirë. Në vjemu nuk duhet të zgjatë më shumë, sepse thjesht ishte ideja të japim imazhin e asaj që ne farë kemi arritur të bëjmë dherë tani, dhe imazhin e vullnetit të mirë për të përnuar në vazhdimësi në bashkëpunim e gjithë faktorët e tjere. Ju falenderit dhe zoti Poloka, jeni mirë pritur në zyrë për të vazhduar bisedën me konkretisht për që këmë eksperiencën. Faleminderit. Faleminderit zoti Kraja. Lejoni